Sondazhi Gani Bobit për zgjedhjet e 28 qershorit nxjerr fituese Partinë Demokratike me 45.6% ose 66 mandate në parlament. Partia Socialiste radhitet e dyta me 62 deputetë, LSI e treta me 5 të tillë. Kryeministri Berisha deklaroi në Fushë-Krujë se qeveria do të rrisë investimet në infrastrukturën rrugore. Ai kërkoi gjithashtu angazhimin e qytetarëve për të zhvilluar zgjedhje me standarde të larta në 28 qershor të këtij viti. Pas Kosovës edhe Maqedonia kërkon dalje në Adriatik përmes Shqipërisë. Qeveria e Shkupit ka shqyrtuar mundësinë për formimin e flotës detare maqedonase në portin e Durrësit. Shqipëria nuk ka krizë financiare dhe rritja ekonomike e vendit është në nivele të kënaqshme. Deklarata është e ambasadorit gjerman në Tiranë, i cili vlerëson edhe ecurinë e reformave në vend. Hungarezët kanë ardhur në Shqipëri për të marrë të paktën 1 pikë, por trajneri kombëtar Sondazhi shpreh optimist përfitore dhe deklaron se skuadra nuk do t'i lejojë hungarezët të shënojnë. Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, ju përshëndes nga Departamenti i Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve. Në emisionin Opinion të mbrëmshëm të gazetarit Blendi Fevziu janë publikuar edhe rezultatet e sondazhit të dytë të qendrës Gani Bobit për zgjedhjet e 28 qershorit të këtij viti. Sipas këtij sondazhi, fituese rezulton Partia Demokratike me 45.6% të votave në rang kombëtar për kthyer në 66 vende në parlament. E dyta renditet Partia Socialiste me 42.5% të totalit të votave, të ndryshe 62 vota në Kuvendin e Shqipërisë, dhe më pas vijnë Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Socialiste vërtet 91, të cilat marrin nga 5 deputet për kthyer në përqindje në rang kombëtar 6.2. Qendra për studime humanistike Gani Bobit bëri publik në emisionin Opinionet të Vëklan sondazhin për muajin mars në përballjen elektorale të 28 qershorit 2009. Sondazhi që përfshiu 1400 të anketuar në mbar vendin, renditi Partinë Demokratike si forcë të parë politike me rreth 45.6% të votave të elektoratit. Partia Socialiste u radhit e dyta me 42.5%, LSI 6.2%, G99 2.3%, PBD1 1.1% dhe PR 1%. Sipas anketimit, rezultatet e përkthyera në bazë të sistemit të ri elektoral janë Partia Demokratike 66 vende në kuvend, Partia Socialiste 62, LSI 5 dhe 7 mandate të tjera të diskutueshme. Për sa i përket pjesëmarrjes në zgjedhje, 76% kanë pranuar se do të shkojnë të votojnë, 9% janë të papërcaktuar dhe se 15% kanë pohuar se nuk do të shkojnë të votojnë. Problemet kryesore të renditura sipas të anketuarve nisin me ekonominë, më pas punësimin, korrupsionin, standardin jetësor, kujdesi shëndetësor, integrimin në BE dhe të tjera. Qendra për studime humanistike Gani Bobit e njohur kryesisht në rajon, por dhe në vende të tjera të botës, për sondazhet e përpikta, e mbështetur nga agjencia amerikane Penn Berland, e specializuar në fushën e sondazheve zgjedhore, do të vijojë me publikimin e sondazheve çdo muaj dhe gjithçka do transmetohet sipas kontratës që ajo ka me TV Klan, i cili si gjithnjë, i pari do të shpall fituesin e zgjedhjeve parlamentare të 28 qershorit 2009. Në zgjedhjet e 2005-s, Gani Bobit realizoi eksipollin e parë në Ballkan, ku rezultatet e dhëna ishin thuajse të njëjta me ato të zgjedhjeve. Kryeministri i vendit Berisha ka inauguruar disa vepra publike në infrastrukturë në Fushë-Krujë, nga ku ka premtuar rritje të investimeve për një modernizim të infrastrukturës rrugore. Kryeministri i vendit ka patur një ndalesë në këtë zonë, në kuadër të turit Shqipëria në NATO, ku edhe një herë ka ritheksuar rëndësinë e kësaj dite për të antarësimit të Shqipërisë me të drejtat plota në Aleancën Veriatlantike. Kryeministri Berisha është ndalur në Fushë-Krujë në turin e tij Shqipëria po ndryshon, ku ka përuruar disa vepra publike në infrastrukturën rrugore. Në përurimin e fillimit të punimeve të rrugës Fushë-Krujë, me vlerë 59 milion lekë dhënë nga buxheti i shtetit, kreu i ekzekutivit ka premtuar investime të tjera në mënyrë që Shqipëria të ketë një infrastrukturë moderne. Do t'u premtoj ju se një seri veprash tjera të mëdha nisin gjatë këtyre muajve që vijnë. Po përfundon projekti i rotondës, po përfundon projekti i ndërtimit të rrugës Fushë-Krujë-Milot. Do të fillojë rruga Krujë-Qafshtam. Në këtë ndalesë, si kundër një ditë më parë, kur parlamenti votoi në unanimitet paketën ligjore për antarësimin e Shqipërisë në NATO, kreu i qeverisë ka theksuar se antarësimi i plot në fillim të muajit prill është ngjarja më e rëndësishme për kombin shqiptar pas shpalljes së pavarësisë.
ne për një javë me përkushtimin ton, ne rivendosim Shqipërinë aty ku prisi ynë legjendar e vendosi dhe projektoi atë. Për të gjithë ata të cilët i thon dritës ditë dhe ndryshimit ndryshim. Ky është ndryshimi më i madh. Më pas, Kryeministri ka inauguruar përfundimin e asfaltimit të rrugëve të brendshme në fshatin Luzi Poshtëm të Fushë-Krujës. Ndonse pa referim konkret, kreu i qeverisë ironizoi Bashkinë e Tiranës kur tha se rrugët e këtij fshati do t'i kishte zili edhe kryeqyteti. Asfalti shkon në çdo derë shtëpie. Këtë fshat do ta kishin lakmi shumë pjesa dërmuese e lagjeve dhe rrugëve të Tiranës, të themi të vërtetën. Ju garantoj ju se e marrë në kilometra shumë më të mëdha janë, shumë më të shumta janë kilometrat që ne kemi investuar në rrugët rurale, në infrastrukturën e fshatrave. Faleminderit zotë Kryeministri. Na e kanë paguar si Las Vegas. Po kështu Kryeministri u kërkoi dhe një herë qytetarëve që të aplikojnë për të pajisur me dokumentat e rinj të identifikimit, si dhe kërkoi angazhimin e tyre që zgjedhjet e 28 qershorit të jenë me standarde dhe më demokratike që ka zhvilluar ndonjëherë vendi. Në interesin tuaj më të mirë, ti merrni letërnjoftimet e reja. Ti merrni edhe si një arritje tonë të madhe. Këto zgjedhje duhet të jenë pasqyra e vërtet e maturisë son, duhet të jenë dëshmi e madhe se ne justifikojmë besimin që tjerë të vendosen mbi ne. Është e njohur tashmë dëshira e Kosovës për të patur një dalje në detin Adriatik përmes Shqipërisë, një kërkesë që me sa duket e ka edhe Maqedonia. Qeveria e Shkupit në mbledhjen e radhës ka shqyrtuar edhe mundësinë e një ngritje së një flote detare maqedonase në portin e Durrësit. Pas Kosovës, edhe Maqedonia synon të sigurojë dalje në det përmes Shqipërisë. Mediat e shkruara në Maqedoni kanë raportuar se qeveria në një nga mbledhjet e fundit ka shqyrtuar mundësinë për formimin e flotës detare me seli në portin e Durrësit ose të Stambollit. Ministri i Ekonomisë Fatmir Besimi thotë se me ndërtimin e korridorit numër 8 do të krijohen kushte për realizimin e një synimi të këtillë. Kështu në këtë drejtim edhe mundësitë, domethënë janë diskutimet e hapura dhe unë personalisht në vizitën e time që kam pasur në Shqipëri me kolegun Ministrin e Ekonomisë, zotin Ruli, kemi diskutuar, kam njoftuar për interesin ton. Ministria e Transportit dhe Lidhjeve ka propozuar që flota të formohet në bazë të partneritetit me sektorit publik dhe privat. Në fillim ajo nuk do të numërojë më tepër se 10 anije, kurse me kalimin e kohës do zhvillohet në flotë më të madhe detare, sipas shembullit të flotave të cilat i posedojnë vende që nuk kanë dalje në det. Edhe ideja është që Maqedonia të mund të shfrytëzojë, më thënë edhe portet e Shqipërisë, një nga ata është porti i Durrësit, mirë po nuk është fikse, domethënë e përcaktuar se cilat do të jenë mundësi se ku do të përcaktohen. Pas ftohjes së marrëdhënieve dypalshe me Greqinë për shkak të kontestit me emrin, porti i Durrësit gjithnjë më tepër po profilizohet si pikë e preferuar për lidhje detare të Maqedonisë me pjesën tjetër të botës. Në favor të kësaj janë edhe projektet e filluara për ndërtimin e infrastrukturës rrugore dhe hekurudhore në kuadër të korridorit 8. Nga Shkupi për të Vëklan, Isen Saliu. Shqipëria nuk ka krizë financiare dhe rritja ekonomike është në nivele të kënaqshme. Deklarata është bërë nga Ambasadori gjerman i akredituar në Tiranë, i cili ka vlerësuar reformat e gjërmëtashme të ndërmarra nga qeveria shqiptare, por edhe përpjekjet për ta mbajtur vendin larg ndikimeve të krizës ekonomike botërore. Ambasadori gjerman në Shqipëri, Borchardt, e ka cilësuar si pozitive curinë e ekonomisë shqiptare, pavarësisht krizës globale. Sipas diplomatit gjerman, Shqipëria nuk është prekur nga kriza financiare dhe ritmet e rritjes ekonomike të regjistruara janë të kënaqshme. Shqipëria për momentin ndodhet në një situatë mirë përballë krizës ekonomike. Në vendet europiane ka pasur një rënje nga 4 deri në 6%, ndërkohë që në Shqipëri studimet ndërkombëtare kanë parashikuar rritje ekonomike, çka përbën një zhvillim mjaft pozitiv. Edhe sistemi bankar është i qëndrueshëm dhe në përgjithësi jemi të kënaqur nga gjendja ekonomike. Në lidhje me zgjedhjet e 28 qershorit, ambasadori gjerman tha se shpreson që procesi do të shkojë ashtu siç duhet. Deklarata u bën gjatë ceremonisë së hapjes së degës më të re të Bankës Procredit pranë liceut Jordan Misja në Tiranë.
Gjatë mbulimit të ngjarjeve kryesore të ditës në këto javët e fundit kemi folur vazhdimisht për dikat e rezervuareve, të cilat përbëjnë një rrezik serioz për ndërtimet. Avokati i popullit zoti Emir Dobiani sot ka theksuar se janë plot 620 diga të amortizuara në rrezën e të cilave janë të ndërtuara shtëpi banimi, por edhe biznese të shumta. Ne kemi Nduena Allabani na sjell detajet. 626 diga të sistemit të ujitjes dhe kullimit në tokat bujqësore janë në gjendje teknike të vështirë. Nevoja e ndërhyrjes në to është emergjente. Alarmin për këtë situatë e jep avokati i popullit, zyra e cilit ka siguruar të dhëna konkrete pas një hetimi disa mujor në shkallë republike. Dobiani deklaron se këto diga janë të amortizuara dhe përbëjnë një rrezik real për fshatra dhe banesa të ngritura pranë tyre. Rezulton që në rreth 620 ca rezervuare të ndërtuar në Shqipëri në pothuajse në gjithë territorin e vendit, sidomos në zonat e ulësirave, bregdetare dhe zonave kondrinore, ka rezervuar ujë që janë ndërtuar më parë se 20 vjet, të cilët rrezikojnë jetën e banorëve, sidomos të atyre fshatrave që janë ndërtuar ose të banesave që janë ndërtuar rreth tyre ose të ndodhen në afërsi të tyre. Rasti konkret ishte në komunën e Kryevillit ose të Shënit Kavajës, ku nëse do të shpërthente rezervuari me 1 milion metra kub ujë, do të përmyste, besoj, një pjesë madhe të fshatrave të zonës rreth rrotull. Për situatën është vënë në dieni dhe Ministria e Bujqësisë. Fondi i miratuar nga qeveria për këtë vit është $2 milion, por sipas Dobianit, kjo shumë nuk është e mjaftueshme për të rritur sigurinë e këtyre digave. Unë nuk dua të përhap panik, por faktikisht situata nëse ndodhi sot në Kryevill ose nesër mund ndodhen në një zonë tjetër të vendit. Prandaj është momenti që organet e administratës, Ministria e Bujqësisë, që ka evidencat dhe që ka statistikat e sakta dhe vendodhet e këtyre, duhet të jetë më aktive në kërkesën ndaj qeverisë dhe parlamentit. Pak muaj më parë, komisioner të avokatit popullit bën publik për TV Klan një listë të detajuar me digat dhe dambat e kthyer në burim rreziku. Pasi për vitesh ato nuk mirëmbahen, korporata elektroenergjetike, e cila i ka këto objekte në administrim, ka evidentuar gjithashtu si shqetësim të përhershëm ndërtimet pa kriter të bëra poshtë digave. Përveç digave të amortizuara, një tjetër alarm përbëjnë rrëshqitjet e tokës të provokuara kryesisht nga tërmetet apo moti i keq. Gjeologët kanë nxjerrë dhe një statistikë. Në gjithë vendin numërohen 150.000 hektar tokë, të cilat janë të rrezikuara nga ky fenomen e ku për fat të keq janë bërë ndërtime. Ndjekim pamjet. Ekspertët e gjeologjisë japin alarmin për situatën në disa zona të cilat janë të destinuara të preken nga fenomene natyrore, siç është dhe rrëshqitja e dheut. Dofrim Shkupi, i cili drejton një agjenci private të studimit gjeologjik, ka hartuar një artë të posaçme studimi me vendet më të rrezikuara. Ngjasin në zonën e Flishit, që shikojnë me ngjyrë portokalli, edhe në zonat e ulta, në zonën e Shqipërisë së ulët, që paraqitet me ngjyrë të verdhë dhe rrëshqitet gjithë që shikoni të mbushur me të kuqe, këto janë të gjitha zonat e rrëshqitjeve. Paraqitjet e tilla me ngjyrë me vija të kuqe tregojnë që janë prishje që her pas here, sidomos këto aktivizohen në kohë të këqija, kur ka rreshje të shumta, edhe më tepër kur ka dhe zhvillime tërmetësh. Pra, esenca është, këto janë të evidentuara. Puna e tij studimore është e njohur për institucionet dhe ai si specialist i kësaj fushë jep zgjidhjen e tij inxhinierike. Në rast se për shembull ka një zhvillim urban atje ose rural qoftë, atëherë këtu duhet merren masa, qoftë ndërtimet duhet bërë me studimet përcaktuara, të merren masa inxhinierike, domethënë të bëhen konstruksionet të tilla në mënyrë që të rezistojnë këtyre fenomeneve. Në fshat nuk bëhen studime fare për këtë punë, kjo është fatkeqësia. Por ama pikërisht kur jepen qoftë lejet, se edhe në fshatin me tash me leje për ndërtim, duhet të kemi parasysh sigurisht se për ndërtuar një qytet duhet marrësh
për të marrë një leje duhet të kesh studimin gjeologjik, edhe fshati duhet të kesh studimet e posaçme. Pra është një gjë domethënë që parandalohet. Në të gjithë territorin e Shqipërisë janë 150.000 hektar tokë, që edhe pse në rrezik për rrëshqitjen e dheut, përdoren për ndërtimin e shtëpive të banimit apo banisave private. Shkupi thotë se në shumë fshatra nuk bëhen studime përpara se të jepen lejet e ndërtimit. Dhe banorët nuk dinë nëse këto toka janë të afta për të rezistuar fenomeneve të ndryshme natyrore. Qeveria shqiptare ka finalizuar projektin Brain Gain, thënë shqip thithja e trurit, në cilin janë shpallur 68 fituesit e parë, të cilët do të angazhohen në sektor të rëndësishëm të zhvillimit jetik të vendit. Në një takim të veçantë organizuar me këtë rast, Kryeministri Berisha e ka ftuar edhe sektorin privat që të bëjë dhe ai angazhimin e kësaj radhe intelektualësh të shkolluar jashtë vendit. Ndjekim me Nada Zaimen. Programi Brain Gain ose thithja e trurit është finalizuar me grupin e parë të fituesve ndër kandidatë që kanë kryer studime në nivel master, doktoratur dhe postdoktoratur. Nisma e qeverisë shqiptare, mbështetur nga PNUD, programi i zhvillimit të Kombeve të Bashkuara, ka prodhuar të paktën 950 vende pune të reja gjatë vitit që shkoi në universitete për akademik të rinj të shkolluar jashtë vendit. Kryeministri Berisha në ceremoninë e promovimit të grupit të parë të fituesve, gjithsej 68 intelektual të rinj, tha se Brain Gain është një nga programet më jetike të vendit. Koha kërkon me një emergjencë të madhe që të qëndrohet në lartësitë e saj dhe sot Shqipëria, e cila në proporcion me vendet tjera mund të ketë numrin më të lartë të studentëve, të studiuesve në Europë dhe në botë, ka gjithashtu dhe shansin më të madh që me përkushtim të kërkoj bashkëpunim në tyre, të kërkoj rikthim në tyre, të kërkoj kontributin e tyre. Kryeministri tha se universitetet qofshin publike apo private, duhet jenë qendrat kryesore që përfshin kontingjent intelektualësh fitues të këtij programi. Ky program shënon sot suksesin e parë. Një thirrje do të bëja të gjithë drejtuesve të universiteteve publike dhe private. Ta përparësojnë atë dhe do t'i garantoj se qeveria nuk do t'i dallojë, nuk do t'i diferencojë. Për sa i përket këtij programi, do ketë qëllim të njëjtë ndaj tyre. Ritmin e lartë të rikthimit të intelektualëve në Shqipëri, Kryeministri Berisha e lidhi me ecurinë e reformave në vend. Duke ju referuar krizës globale, ai tha se Shqipëria edhe këtë vit do të shënojë rritje të lartë, pasi si shta kryeministri, në themel të ekonomisë janë vendosur parime solide të funksionimit të saj. Me gjallëri dhe dinamizëm ky vend përpiqet të përballojë apo të ecë me orën globale. Unë do t'u garantoj ju se arsimi do të mbetet prioriteti absolut i kësaj qeverie. Ne u kemi dhënë universiteteve publike 1000 vende, shtesë vetëm për ju. Por u garantoj ju se ne jemi të gatshëm të japim edhe 2000 vende. Mjafton që ne të arrijmë të mbushim ato. Mjafton që ne të arrijmë të rikthejmë trurin ton në vend. Kryeministri përmendi gjithashtu fondin e ekselencës si një mundësi tjetër, nga e cila mund të përfitojnë studentët shqiptar. Zëvendës administratorja e PNUD, Kori Udovicki, e cilësoi programin si mjaft të suksesshëm, duke vlerësuar punën e qeverisë në këtë drejtim. Ministri i Jashtëm zoti Lulzim Basha mori pjesë në aktivin e Partisë Demokratike në Peqin, nga ku akuzoi kryesocialistin Edi Rama për manipulim të fatkeqësive njerëzore. Por Basha foli edhe për rëndësinë e procesit të liberalizimit të vizave me Bashkimin Evropian. Ministri i Punëve të Jashtme Lulzim Basha i ka kujtuar nga Peqini kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama se me të dhe për krejt tij qëndrojnë si politikë e re. Ata që mbajtën për 8 vjet peng integrimin e vendit, ata që e bën Shqipërinë vendin më të kriminalizuar dhe korruptuar jo vetëm në Europë, pjesë e së cilës është edhe ai vet. Rama sipas Bashës sendet në përsallat e Shqipërisë pas një alternativë, pasi atë e ka zëvendësuar me një fushat denigruese shpifjesh dhe mashtrimesh të mirëpaguara me objektiv goditjen e sukseseve të kësaj qeverie. Ai që ditën e vizitës presidentit Bush hapi fjalën se shqiptarët i vodhën orën miku të tyre më të madh. Ai që ditën e antarësimit e ftesës sonë për antarësim në NATO, organizojnë mitingun famkeq kundër saj. Ai që briti si një i marr, duke u tallur me vdekjen e një njeriu për qëllimet e tij politike. Ai që në përkëmbë çdo kod njerëzor për interesin e vet politik. Ai që nuk ndahet dot asnjë natë nga nata e pafund e të kaluar si vërsuret sot e çdo ditë në salla si kjo, me tërbim,
mbi të tashmen dhe të ardhmen e një Shqipërie që po ndryshon çdo ditë. Shqipëria është sot e transformuar tërësisht si në rrafshin ekonomik ashtu edhe atë politik, tha Basha. Dhe kjo është e prekshme nga kushdo. Në 4 vjet u bë i mundur realizimi i projektit ëndër e Shqipërisë, antarësimi në NATO, ndërsa u nënshkrua dhe ratifikua MSA-ja. Ne që e futëm vendin NATO, ne do t'i heqim vizat për qytetarët shqiptar, ne do ta fusim vendin në Bashkimin Evropian. Ne që ndërtuam veprën shumë shekullore ëndër, Durrës Kukës. Ne do të ndërtojmë rrugën e Arbrit, ne do të ndërtojmë edhe rrugën fushore Tiranë-Elbasan e shumë vepra të tjera madhore kombëtare. Ministri Basha ka garantuar se Partia Demokratike do të vazhdojë me të njëjtin përkushtim edhe në 4 vitet e ardhshme për të ndërtuar rrugë, shkolla, spitale, ujësjellsa, për të rritur pagat e pensionet. Deklarata e Bashës u bë në kuvendin e 9 të Partisë Demokratike të Peqinit. Edhe kryeparlamentarja zonja Josefina Topalli ka lëshuar akuza të forta ndaj kryesocialistit Edi Rama, duke u shprehur se ishte i vetmi i cili nuk e përshëndeti miratimin me unanimitet të plot të paketës ligjore për antarësimin e Shqipërisë në Aleancën Veriatlantike. Zonja Topalli ishte në disa fshatra të Lezhës, ku në takimet me banorët është shprehur se shqiptarët duan që ndryshimi të vazhdojë. Kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli ka zhvilluar një takim me banorët e komunave Ballddren, Blinish dhe Shënkoll të Lezhës. Në fjalën e saj, zonja Topalli e cilësoi si një ditë historike miratimin me unanimitet të paketës së antarësimit të Shqipërisë në NATO, ndërsa sulmoi kryesocialistin Rama, duke i thënë se ai ishte i vetmi që nuk e përshëndeti këtë paketë. Të gjithë kanë uluar, por unë e di që ju e jeni kujto se një individ nuk e ka përshëndetur dje votimin nga Kuvendi i Shqipërisë me unanimitet të paketës së antarësimit të Shqipërisë në NATO. Dhe ky ishte Edwin Rama. Unë nuk njoh një njeri që të ketë më të fortë dimensionin e sekserit se sa kryetari i Bashkisë së Tiranës. Dispečeri korrupsionit për leje të ndërtimit, dispečeri korrupsionit për korruptimin e mediave, dispečeri korrupsionit për të korruptuar, po t'ishte mundur edhe shpirtrat e shqiptarëve. Dispečeri korrupsionit për leje të ndërtimit. Mëtej kryeparlamentarja ka përmendur arritjet e qeverisë dhe reformat, duke thënë se në këtë mënyrë Shqipëria po ndryshon dhe se shqiptarët kërkojnë vazhdimin e ndryshimit. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, ka prezantuar kandidatin për deputet të kësaj force politike në Cerik. Meta gjatë takimeve të zhvilluara në këtë qytet u shpreh se prioriteti i forcës politike që ai drejton do të jetë ndryshimi i gjendjes ekonomike në vend, si dhe punësimi. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta zhvilloi një takim me banorët e Cerikut ku prezantoi Astrid Xhelilin si kandidat për deputet në zgjedhjet e 20 Qershorit. Duke kërkuar votën e banorëve të Cerikut për LSI-n, Meta tha para tyre se tashmë është koha për të vepruar e jo për retorika boshe dhe se partia që ai drejton është një hap drejt realizimit të programit të saj, që në thelb ka ndryshimin e gjendjes së rëndë ekonomike dhe punësimin. Është koha për veprim, që të bashkohemi me politikën e LSI-s, që të gjithë politikat qeverise, ekonomike dhe fiskale të shndrojë në synimin kryesor për të hapur vende të reja pune në Cerrik, në Elbasan, në të gjithë Shqipërinë. Ju keni nevojë për vende pune dhe ne kemi një program të posaçëm, siç është ai për punësimin etik, që do të garantojmë nga çdo familje që nuk ka sot asnjë pak, as të ardhur të paktën një njeri në punë. Në Cerik, Meta falenderoi dhe 200 antarë të rinj të kësaj force, duke thënë se antarësimi i vazhdueshëm i të rinjve në LSI dëshmon se kjo parti ka jo vetëm programe konkrete, por edhe shpirtin e veprimit. Çdo qytetar tashmë mund të njihet lirshëm me ligjet e miratuara në vite në Shqipëri. Kjo falhapjes së një qendre financuar nga Komisioni Evropian. Sistemi i së drejtës dhe botimet ligjore që publikohen në lëmin e së drejtës tashmë do të mund të vinë tek publiku nëpërmjet qendrës së publikimeve zyrtare. Financuar nga një projekt i Komisionit Evropian, qendra do të shërbejë në informimin e qytetarëve me të gjitha botimet ligjore në vendin tonë, por dhe si punë hulumtuese për qytetarët e interesuar mbi të drejtën në Shqipëri. Reformat konsistojnë jo vetëm në bërje ligjesh, jo vetëm në zbatim të legjislacionit,
por mbi të gjitha dhe një komponent shumë të rëndësishëm kanë edhe aksesin e qytetarëve në legjislacion, aksesin e qytetarëve tek e drejta. Për ta shndruar këtë qendër në pikën fokale të marrjes së informacionit nga profesionistët e lirë dhe nga zyrtarët, nga teoricienët dhe prakticienët e së drejtës. Kjo qendër do të shndrohet në një qendër të emetimit të legjislacionit dhe të jurisprudencës, të emetimit të informacionit të plot, të saktë dhe të qartë zyrtar. Në inaugurim mori pjesë dhe eksperti i Komisionit Evropian Luigi Brusa, i cili shprehu se Bashkimi Evropian do të japë një asistencë të vazhdueshme në reformën në drejtësi, dhe se kjo e fundit mbetet një ndër pikat kyçe për integrimin e vendit në BE. Përveç qendrës ku mund të konsultohen ligjet e miratuara në vite në Shqipëri, Komisioni Evropian ka miratuar edhe një tjetër fond prej 1 milion eurosh, i cili do të përdoret për rritjen e eficiencës së administratës. Ministri i Financave zoti Ridvan Bode garantoi edhe një herë transparencën e qeverisë, por edhe eficiencën e saj në përdorimin e fondeve të tëna. 1 milion euro është fondi financuar nga Komisioni Evropian që synon të rrisë kapacitetet e administratës qendrore shqiptare për të menaxhuar fondet e Bashkimit Evropian. Kryesisht atyre fondeve në instrumentin e asistencës së para antarësimit, që për periudhën 2008-2010 e kalojnë shumën e 200 milion eurove. Në ceremoninë e prezantimit të projektit, Ambasadori Lohan u përqendrua kryesisht në rëndësinë e përdorimit me eficiencë dhe transparencë të fondeve, sikur që diplomati i lartë e vlerësoi të rëndësishëm për integrimin e vendit. All efforts and funds which we are providing. Të gjitha përpjekjet dhe fondet në këtë fushë, si edhe në fushat të tjera ku Komisioni Evropian ndihmon, mund të shkojnë dëm shumë lehtë nëse nuk sigurohet qëndrueshmëri në sektorin publik, nëse njerëzit e të cilët ne investojmë sot nuk janë aty nesër për ta bërë atë investim dobiprurës për Shqipërinë. Ministri i Financave Ridvan Bode tha se qeveria mbetet e angazhuar në përdorimin me eficiencë të fondeve, duke garantuar të gjitha hapësirat për transparencë. Ndër vlerësimet kryesore për pritshmërinë e këtij projekti do të theksoja së pari zhvillimin e kapaciteteve administrative për të koordinuar, menaxhuar dhe implementuar në mënyrë efektive asistencën e Bashkimit Evropian. Së dyti mbështetjen për vendosjen e një sistemi të aftë kontrolli të brendshëm dhe menaxhimi financiar për implementimin e fondeve të Bashkimit Evropian. Së treti, mbështetjen e autoriteteve shqiptare për realizimin e procesit të auditimit të sistemit të menaxhimit të sistemit të decentralizuar dhe përgatitjen e aplikimit për akreditimin e njësisë nga Komisioni Evropian. Projekti për 1 milion eurosh do të vazhdojë deri në korrik të vitit 2010, ndërkohë që Komisioni ka parashikuar dhe lëvrimin e 1.5 milion eurove të tjera në drejtim të forcimit të kapaciteteve të administratës publike. Ministri i Jashtëm zoti Lulzim Basha ka pritur sot në një takim të veçantë delegacionin e Parlamentit Polak të kryesuar nga kreu i tij zoti Bronislaw Komorowski. Zoti Basha falenderoi kryeparlamentarin polak për rolin që Polonia ka luajtur si partner i sigurt në mbështetje të përpjekjeve të Shqipërisë për integrimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Zoti Komorowski siguroi për mbështetjen e plotë që Polonia do t'i japë Shqipërisë në procesin e liberalizimit të vizave me BE-n, si dhe të integrimit të plotë të Shqipërisë si anëtare e Bashkimit Evropian. Zoti Basha po ashtu priti sot në një takim ambasadorin e Republikës së Kilit në Republikën e Shqipërisë, rezident në Rom, Pablo Cabrera, gjatë të cilit bëri një ekspoze të përgjithshme të situatës së brendshme dhe ngjarjeve politike në vend, si dhe të arritjeve që ka bërë Shqipëria në drejtim të plotësimit të standardeve për anëtarësimin e plotë në Aleancën Veriatlantike dhe në Bashkimin Evropian. Për sa i përket çështjes së Kosovës, ministri Basha theksoi se është shumë e rëndësishme njohja e pavarësisë së saj nga sa më shumë shtete, pasi kjo shërben stabilitetit në mbar rajonin ballkanik. Dita sot me ka qenë e mbarsur me zhvillime politike, në vijim unë juftoj të ndiqni një përmbledhje me të tjera deklaratat e ditës. Suksesi i Shqipërisë dhe arritjet e vendit merr dhe ka marrë vlerësimin më kulmor me antarësimin e Shqipërisë në NATO dhe ratifikimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit nga parlamentet e gjithë vendeve të Bashkimit Evropian. Suksesi i Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit është konfirmuar nga institucionet më serioze të botës, të cilat e kanë shpallur qeverinë e Shqipërisë vendin kampion në luftën kundër korrupsionit dhe kanë renditur vendin ton në 10 vendet e para të globit. Zhurma që bën sot zhurmëtarët e zotit Rama tregon qartë frikën dhe panikun e tyre elektoral për 28 qershorin që përafron, dhe faktin se e quajnë të qartë dhe të sigurt mandatin e dytë të kësaj qeverie.
Prokuroria e përgjithshme për të realizuar qëllimet e saj kriminale në dëm të autoritetit të kryetarit të Partisë Republikane dhe mazhorancës në prag të zgjedhjeve të ardhshme të Kuvendit të Shqipërisë, ka shkelur në mënyrë të hapur ligjin duke publikuar fakte të hetimit dhe duke bërë interpretime publike të tyre. Zoti Sokol Stojani, kryetari i grupit të hetimit, po ashtu në mënyrë të qëllimshme, të paligjshme dhe politikisht është ashtu i angazhuar në veprime kriminale kundër zotit Mediu. Për këtë arsye, i kërkojmë organit kompetent që të kërkojë në mënyrë urgjente tabulatet e telefonave të prokurorit Stojani. Në emër të Partisë Republikane, i kërkojmë Presidentit të Republikës të ndërmarrë të gjitha hapet institucional dhe ligjor për përgjegjësitë e prokurorisë. E rëndësishme është që ky proces modern bashkohor tashmë është vendosur në baza të konsoliduara. Ka filluar dhe po vazhdon normalisht në një rrugë pakthim dhe brenda 1 deri në 2 vjetësh shtetet shqiptar do të pajisen të gjithë me karta identiteti dhe pasaporta biometrike. Për 8 vjet, Partia Socialiste nuk arriti ta realizojë këtë proces. Dhe unë që kam qenë i lidhur dhe në vazhdimsi kërkues për këtë punë, nuk ka nevojë të abolsira këtu, e deklaroj sot me kompetencë që arsyet kanë qenë paaftësia, ka qenë mungesa e vizionit dhe mediokriteti dhe korrupsioni. LSI ka kërkuar një mocion për debat me Kryeministrin Berisha për krizën ekonomike dhe ka kërkuar veprime konkrete si miratimin në parlament të një pakete antikrizë me qëllim parandalimin dhe zbutjen e saj në sektorët më delikat. Qeveria shqiptare dhe Berisha po e trajtojnë krizën në mënyrë propagandistike dhe po proklamojnë lart e poshtë një Shqipëri të rreme dhe gjoja pa krizë, ndërkohë që është koha për veprim, sepse realiteti flet vet. Kryeministri Berisha nuk duhet humbas më asnjë sekond me demagogji të mëtejshme, pasi është koha për veprim dhe ai duhet marrë përgjegjësitë që rëndojnë mbi të vinë në parlament e të miratojë planin antikrizë. Nuk është e rastësishme që Shqipëria është renditur e 25-ta në botë nga institucionet më prestigjioze të botës që bëjnë vlerësimin e performancës mjedisore të një vendi. Për të përmirësuar më tej situatën, ne na duhet që të kemi një peshë më të madhe politike, të jemi më të mbështetur në mënyrë që ju që jeni këtu sot, disa qindra, të ktheni në disa mijëra mbështetës të Partisë Agrare Ambientaliste në mënyrë që roli i saj të jetë më i dukshëm, të jetë më i fuqishëm. Me një tjetër informacion të rëndësishëm nga rajoni, pasi Slovenia e ka zyrtarizuar protokollin e antarësimit të Kroacisë në NATO, duke i hapur rrugë në këtë mënyrë edhe antarësimit të saj me të drejta të plota në aleancë. Partia Nacionaliste në Sloveni kërkoi mbajtjen e një referendumi lidhur me çështjen e Kroacisë. Megjithatë, nga 40.000 firmat e nevojshme u mblodhen vetëm 1087 të tilla. Ju kujtoj se problemet mes Kroacisë dhe Slovenisë kanë nisur që në vitin 1993 lidhur me gjirin e Piranit, ku kjo e fundit kërkonte dalje direkte në det. Pak ditë më parë, ndërkombëtarët kërkuan nga Kroacia që ky problem të zgjidhej përpara mbajtjes së samitit të NATO-s në Strasburg më 3 dhe 4 prill. Ndërkohë do të flasim tani për kulturën, duke uruar sukseset më të mira kombëtares shqiptare kuqezi ditën e nesërme. Për herë të parë, Bashkia e Tiranës ka çelur zyrën e informacionit turistik për t'i ardhur në ndihmë turistëve vendas dhe të huaj. Kjo zyrë do të shërbejë për të promovuar vlerat me karakter historik, social dhe kulturor të kryeqytetit. Turistët do të gjejnë aty informacion mbi restorantet, hotelet, materiale mbi vendet dhe muzeet në qytet, ekspozitat, tregjet, panajiret dhe gjithçka me interes turistik. Gjatë inaugurimit të kësaj zyre, kreu i Bashkisë Edi Rama falenderoi GTZ-n me mbështetjen e së cilës u realizua ky projekt. Ndërkohë, Ambasadori gjerman vlerësoi ngritjen e kësaj zyre dhe u shpreh se Gjermania ka 20 vite që bashkëpunon me Shqipërinë dhe në këto vite janë dhënë rreth 800 milionë euro në mbështetje të saj e një pjesë e këtyre parave kanë shkuar bashkë për turizmin. Është kjo një mënyrë tjetër për të promovuar kryeqytetin ton për gjithë ata që vizitojnë Tiranën edhe Shqipërinë. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni lajmesh. Edhe një herë ju kujtoj se keni një tjetër alternativë informimi, madje në kohë reale, duke klikuar në tvklan.tv, ku mund të ndiqni njëkohësisht edhe programacionin e ngjeshur të televizionit ton 24 orë live online. Dhe meqense jemi tek programacioni që ndronin shoqërinë ton, pas pak ju preten keldemi tek kutia për lojën e këtij spektakël të surprizave dhe më pas ai dashtino me të tjera surpriza dhe emocione
tashmë në kërkim të njerëzve të humbur. Sot janë plotë raste të cilat meritojnë të ndiqen dhe do t'ju sjellin kënaqësi atyre që do të shohin se si do të bashkohen familjet shqiptare. Bashkë të ndajemi, mirupafshim.